Radio 7 jufton të ndiqni programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Besoj se cilësia jetës varet nga mënyra se si e trajtojmë veten. Ndoshta po mendoni se tingëllon shumë çuditshëm, por të gjithë e di mirë se kur jemi vetëm e akuzojmë veten. Ndoshta jemi si mbreti David, i cili shkroi: "Ndërsa po heshtja, kockat e mia treteshin midis rënkimeve që kisha tërë ditën." Ndoshta mendon se do të ishte mirë sikur të mos kishe askënd tjetër përveç vetes për të shqetësuar. Më lejoni t'ju them se këto janë mendime fëminore. Duhet të mësojmë ekuilibrin midis të qenit individ dhe të jetuarit në komunitet. Ekuilibri i cili nuk është i lehtë për t'u arritur. Ka njerëz që nuk mund të jetojnë fare me veten e tyre. Nuk u pëlqen të jenë vetëm. Por nuk mund të përmirësohemi duke anashkaluar ato që nuk na pëlqejnë, sepse as injorimi nuk mund t'i largoj. Le të ndërmarrim hapat e duhura për të mësuar si të jetojmë me veten. Për këtë gjë, na vjen në ndihmë Mateu kapitulli 5, vargu 27 deri në 32. Ju keni dëgjuar se të lashtëve u që thënë, mos shkel kurorën, por unë po ju them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vet. Në qoftë se syri yt i djathtë të çonë mëkat, hiqe dhe flake larg teje, sepse është më mirë për ty që të humbasësh një nga gjymtyrët e tua, sesa të hidhet në gehenë gjithë trupi yt. Dhe në qoftë se dora jote e djathtë të çonë mëkat, prije dhe hidhe larg teje, sepse është më mirë që të humbasësh një nga gjymtyrët e tua, sesa të hidhet në gehenë gjithë trupi yt. Që thënë kështu, kush e lë gruan e tij, leti jap letrën e ndarjes. Por unë po ju them, kushdo që e përzë gruan e tij, me përjashtim të rastit të kurvërisë, e bën atë të shkel kuror, dhe kushdo që martohet me një grua të ndarë shkel kuror. Për të jetuar në paqe me veten, është nevojshme që të jetojmë sipas kontrolleve të përcaktuara nga Jezusi në këto vargje. Kontrolli i analizës kritike është një rëndësie parsore. Çdo shoqëri e denjë e ka deklaruar se tradhtia bashkëshortore është e gabuar. Zoti krijoi burrin dhe gruan për të jetuar së bashku për gjithë jetën. Kështu tha Adami kur Perëndia solli Evën, nusën e tij. Ai tha: "Për këtë arsye, njeriu do të braktisë baban dhe nënën e tij, dhe do t'i bashkohet me gruan e tij, dhe do të jenë një mish i vetëm." Zoti krijoi burr dhe grua për gjithë jetën, pra tradhtia bashkëshortore është e gabuar. Por Jezusi shkoi më larg se kaq në analizën e tij. Ai tha se madje edhe epshi është i gabuar. Por unë po ju them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vet. Ashtu siç e dim të gjithë, martesa është rruga e Perëndisë drejt lumturisë. E vërteta e asaj që tha Jezusi është e përjetshme dhe universale. Prandaj, nëse duam të jetojmë në paqe me veten, duhet të kontrollohemi nga një analizë kritike. Hidhini një sy asaj që tha Jezusi. Shqyrtoni nëse mendimet tuaja ju akuzojnë apo ju mundojnë. Dhe mbani mend se Jezusi e bëri të qartë se duhet të jetojmë me analizë kritike dhe të kujdesshme. Kontrolli i kujdesshëm i informacionit ka po të njëjtën rëndësi. Syri është rruga kryesore e të mësuarit. Personi duhet të kontrollojë atë që shikon. Tani mund të mos jeni në gjendje të shmangni shikimin, sepse syt shikojnë vetë, por mund të shpangni përsëritjen. Më mirë shikoni diku tjetër, ose mbyllni syt. Mos harroni që keni kapak në syt tuaj, që të mund t'i mbyllni ato, dhe nuk keni pse të shikoni. Syri është rruga kryesore e të mësuarit. Dhe Jezusi shkoi aq larg sa tha se nëse nuk mund të kontrolloni syrin tuaj, do të ishte më mirë që ta hiqni atë. Heqja e syrit mund të mos shërojë rënjet e problemit, por të paktën do të kontrolloj rrugën. Duhet të kuptoni se Jezusi po thotë: "Kini kujdes se çfarë shikoni."
Kjo është një këshillë e mirë dhe e kujdesshme. Dora është pjesa kryesore për të bërë punë ose markën e si. Thjesht shikojeni dorën, në sa mënyra mund ta përdorni dhe t'i jepni forma saj. Mund edhe të përdorni për shumë gjëra, por dora nuk është e ndarë nga truri. Dora kontrollohet nga mendimet në tru. Pra nëse dora të çon në mëkat dhe nuk mund ta kontrolloni, tha Jezusi, do të ishte më mirë ta prisni dhe ta hidhni të larg jush, sesa të përfundoni në ferr. Mund të bëni ato që doni dhe ta kontrolloni dorën. Jezusi na dha këshillën më të mirë. Ai tha se është shumë herë më mirë të kontrollosh sytë dhe duart, sesa të jetosh me një jetë të çorientuar dhe të hidhesh në zjarrin e ferrit. Si jeni duke jetuar me veten, sipas këshillave të Jezusit? Mbani nën kontroll këto pjesë të trupit tuaj, të cilat lehtësisht mund të përdoren për të bërë keq. Kontrolli i rregullimit korrigjues është shumë i nevojshëm. Divorci nuk ishte kurrë qëllimi i Zotit. Divorci shkel rendin më të lartë të jetës. Është një prishje e strukturës bazë të shoqërisë dhe e transformon personin e përfshirë në të. I njollos karakterin. Është më keq se vdekja. Divorci nuk ishte kurrë qëllimi i Zotit. Jezusi në një rast tjetër tha: "Por në fillim nuk ka qenë kështu." Divorci çon në kushte më të rënda. Më lart e përmenda se tradhtia bashkëshortore në çdo shoqëri të denj është e konsideruar e gabuar. Tani Jezusi tha se divorci mund të çojë në tradhti bashkëshortore. Ata që rimartohen jetojnë në tradhti bashkëshortore. Fjala angleze commit mund të jetë një veprim ose një gjendje. Dhe besoj se në këtë rast është gjendje. Ata që rimartohen jetojnë në tradhti bashkëshortore. Biblia e bën të qartë se në gjykimin përfundimtar, shkelcit e kurorës do të lihen jashtë. Miku im, kjo është një gjendje shumë e rëndë për të jetuar. Për të jetuar me veten, duhet të kontrollohemi nga ky rregullim korrigjues. Jezusi na ndihmon të kuptojmë se si të jetojmë drejt dhe në paqe me veten. Mund të jetojmë në paqe me veten nëse adoptojmë këto lloj kontrollesh. Kontrollin e analizës kritike, kontrollin e kujdesshëm të informacionit, kontrollin e rregullimit korrigjues. Por më duhet ju them, miku im, se këto kontrole kërkojnë shumë më tepër se sa përpjekjet personale. Ju mund të provoni, provoni dhe provoni, por nuk do të jeni në gjendje t'ia dilni mban, vetëm derisa ti kërkoni Zotit të marrë në dorë kontrollin e jetës suaj. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30.